Je i teorisë që më mirë të ketë një balans se sa t'i ketë vetëm njëra palë gjitha apo një palë të gjitha në dorë. Po për shembull, unë njoh Iliranin prej dekadash tashmë, por ideja që është një jurist, një avokat shumë i zoti, e pranon që ato që thot indirekt, ato që thot Ariani, që konsensusi politik vjen para respektimit kushtetutës. A është kjo temi një parathënie se sa të vështirë do ta ketë Celibashi dhe KQZ-ja në përgjithësi menaxhimin e këtyre zgjedhjeve që gjithë e pranojmë që janë më delikate ndoshta të 2 dekadave të fundit? Unë mendoj kështu. Si tha dhe zoti Celibashi, ai ishte i kënaqur dhe që është zgjedhur me konsensus dhe ndoshta nuk do të ishte zgjedhur. Dhe pyetja që ngrihet është, po si ka mundësi se ka një paradoks, që ndërkohë që ne kemi një konfliktualitet aq të madh, ndërkohë që marrëveshja e 5 qershorit u prish në diçka shumë të rëndësishme që ka të bëjë me zgjedhjet, pikërisht në ndryshimin e një anshëm kushtetues që ndalonte koalicionet, pra nuk u bë konsensusi, nuk u ndoq, është ndjekur konsensusi, është ruajtur konsensusi lidhur me komisionerin e zgjedhjeve dhe pak a shumë me organin që do të jetë në krye, si thosh, të numërimit apo certifikimit të zgjedhjeve. Atëherë këtu ka një paradokse. Më njëherë pra kemi konfliktualitet, kemi një luftë jo konsensuale, por përkundrazi kush t'ia hedh njëri tjetrit, kush të marrë, veçanërisht në këtë rast Rama që bëri veprimin e tij. Nga ana tjetër kemi këtë konsensus. Si shpjegohet kjo? Shpjegimi im është ky që rezultati i zgjedhjeve, sipas mendimit tim, pra, është një rezultat që nuk do të përcaktohet nga komisioni zgjedhor. Pra, të më falë zoti Celibashi, po mendoj që komisioni zgjedhor, komisioneri e tjerë janë shumë, po them, lart në të shkallën e zhvillimit të ngjarjeve, ndërkohë që ngjarjet, domethënë ato që kanë ndodhur vazhdimisht tek ne, që janë manipulimi i votës, vjedhja e votës apo blerja e votës, apo siç kemi parë dhe në ato regjistrimet, qoftë në Dibër, qoftë në Durrës e tjera, ndodhin shumë poshtë. Aty ku sipas mendimit tim, aq sa edhe e njoh, zot Celibashi dhe komisioner ata lart pra nuk kanë akses, kështu që mendoj se një nga arsyet se pse nuk ka pasur ndonjë shqetësim, nuk ka pasur ndonjë luftë lidhur me lart, po ka pas një konsensus, është edhe figura e Celibashi njihet si figurë serioze që nuk është përfolur domethënë për keq lidhur me zgjedhjet kur ka qenë, por mendoj unë mbi të gjitha se s'ka rëndësi shumë kjo, më shumë ka rëndësi sepse këta në fund fare thjesht do jenë noterët e kësaj gjëje, e asaj gjë që do ndodhet poshtë. Sepse unë nuk besoj në asnjë mënyrë që ajo fryma e konsensus që ne të kemi zgjedhje të lira pa manipuluar, pra ku më i Zotit fitoj, të i respektojmë këta, është në frymën e këtyre bandave, siç thatë ju që i quaj unë. Përkundrazi, lufta ka qenë që banda kryesore të eliminojë të tjera dhe të kontrollojë gjithë territorin. Kështu ka ndodhur deri tani, në territorin më figurative, në rast të institucionet, pra. Kështu që mendoj që më shumë... Pra ju thoni që 3 bandat kanë rënë dakord t'i ulin vlerën strukturës që kontrollon zgjedhjet? Shiko, është në çik si puna asaj, se tash po dal në një temë tjetër, po që lidhet, që thonë shqiptarët janë shumë tolerant, kanë tolerancë fetare, për shembull, jetojnë muslimanët, të krishterët, ortodoksë, katolikë, jetojnë pra si vlerë. Në fakt, e vërteta nuk është ajo, e vërteta është që feja nuk është instrumentalizuar politikisht në Shqipëri, sepse kanë qenë të tjera ato instrumentat e instrumentalizimit politik, pra nga forcat politike, ka qenë nacionalizmi, në kohën tani ka qenë e kaluara, komuniste, antikomuniste, aty është zhvilluar betejë. Në këtë kuptim, po bëj një krahasim, komisioni nuk ju prish punë. Kështu që për të ruajtur atë fasadën gjoja demokratike, aty nuk kanë bërë
nuk kanë bërë ndonjë shert madh, plus që me sa di unë, nuk është se jam njohur shumë i. Aty ka një lloj balance që përsëri krijon problem. Por krijon problem pikërisht për ato partitë e reja që pretendojnë se hyn, sepse ato nuk di se sa kanë përfaqësues dhe sa mund të mbrohen, kur përgjithsisht pra tek ne ka qenë kjo. Nuk ka pas besim. Forcat politike nuk kanë pas besim tek një komision, po themi, tek një institucion i pavarur elektoral, i cili nuk bëhet nga anëtarët e partisë ose nga të votuarit nga partitë, nuk kanë pas besim dhe ky e prishën dhe e bën se i cili të ruaj njëri tjetrin. Problemi i ruajtjes njëri tjetrit, që krijonte një garanci për këta që ishin brenda, hiqte mundësinë e partive tjera që mund të hyjnë dhe s'kan njëri kush t'ia ruaj votën. Dhe është folur shumë këtu për vjedhjen e votës nga dy partitë e mëdha të vegjëlve. Që kjo ndodh ndoshta komisioni lart, po kjo ndodh aty në pikat e numërimit. Pra, problemet e mëdha tek ne janë pikat e numërimit edhe poshtë. Okej. Veçanërisht. Se sa ka zoti Celibashi fuqi kontrolluese për këto, nuk e di. Ja ta pyesim se e kemi këtu.